Vazhdojmë tutje me një kronik problemore. Banorët e rrugovës Asit kanë shprehur shqetësimet e tyre lidhur me urën e cila është dëmtuar. Rreziku çdo ditë po shtohet, thon ata, ndërkat nga komuna e Gjakovës thon se janë ndarë mjete nga Ministria e Infrastrukturës dhe se pritet të intervenohet. Kjo urë në rrugovë të Asit ishte ndërtuar në vitin 1984. Ndër vite ajo ka psuar dëme e që tash po paraqet rrezik për banorët e kësajane. Rreziku më i madh po paraqitet veçanërisht tek automjetet, sidomos tek ato me peshat të rënda. Këtu vijnë kamionat me peshë të mëdha, por edhe kamionat tjerë me rënë që kalojnë, po thoja për mbi 25 ton. Por kjo urë është, si më thon, kashate gojës, se ne fushën e kemi për të dënit. E ton ditën dalin buqit në punë. Peshat e rënda faktikisht edhe ma e shpejtojnë procedurën apo e shpejtojnë mundësinë e rramjes së ajure. Edhe pse nga ana e inspektoriatit komunal Gjakovës e njëjta është ndaluar për qarkullim, mirë po edhe sot që shpeshini ka qarkullim në mas të konsiderueshme. Janë disa shtylla janë të dëmtuara shumë rënd, edhe por prapse prap as komuna, as institucionet përkatëse nuk po ndërmarrin që spaku merren disa mosa sigurie që spaku mos psoj asnjë qytetar. Sipas zyrtarëve komunal në Gjakovë, këtë vit nga Ministria e Infrastrukturës janë ndarë rreth 400.000 euro e që janë në pritje të intervenimit për sanimin e këtij problemi. Asaj përket politikës komunale dhe vullnetit për participimin për ndërtimin e kësaj ure, kjo nuk do të mungojë. Do të nehemi të gatshëm të bashkëfinancojmë këtë projekt. Besojmë që qeveria e Kosovës më në fund si vjet do të fillojë e implementimin e këtij projekti, për shkak se edhe në 2021-ën edhe në 2020-ën ka pas raste kur janë alokuar mjete, mandej janë tërhequr. Mbi urën e rrugovës, përveç banorëve të fshatit, çdo ditë kalojnë mbi 25.000 qytetarë të fshatrave nga regjioni Has.